ما هي ظني ذا Por kur ndron jetë një dietar, një hoqë, një alim, një thyrës, ka dëshpring dhe brenga i tër umeti. Dietarët jonë si kur ijet, por edhe më të nevojshëm se ijet. Lëft falenderimi i takon në vetëm Allahut Gjellëshanuhu krijuesit të gjithësis. Salavatet dhe selamet ja dërgojmë për nga mberit ton Muhammedit. Lafdërimi, mirësit, bekimet, begatit e Allahut qofshin bitë. Po ashtu edhe mbi ata të cilët endoqen dhe endjekin rrugën e ti, sunetin e ti, ecin pas traditës së ti profetike deri në ditën e fundit. Ska dishim se atë të cilin Allahu Gjellëshanuhu në rrugë të drejt e udhëzon, nuk ka kush që nga ajo rrugë ta humbë e ta lajthit. E atë të cilin Allahu Gjellëshanuhu me të drejtën e ti, me butësin dhe urtësin e ti e humbë, nuk ka kush që udhëzën. Fjalët më të mira janë ato të Allahut subhanahu wa ta'ala. Udhëzimi më i mirë është i pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të kota të sherrit janë ato të cilat i shpikin njerëzit. Veprat të tilla quhen në risi. Ato tek Allahu nuk pranohen, por ato qojnë në humbje, kurse humbja qojnë në zjarin e gjehennemit, Allahu të gjithve nga i në mbrof. Vlezër musliman, sot në bot, anë mba në botës, kur vdes ndo një krijetar, thuaj, të gjithë programet, kanelet e televizorit, sidomos të ati shteti, filmat e kështu me radhë ndërpriten dhe flasin kush ka qenë ai krijetar. Dëshprohet kush dëshprohet, më së tepërmi familja e tij, ndoshta edhe partia e tij dhe dikush tjetër nga shteti. Por së shpeti gjenë një zëvendës e pastaj votimet dhe zjedhin një krijetar të ri dhe e mbushi shprasiren e ati krijetarit të par. Por kur ndron jetë një dietar, një hoxh, një alim, një thyrës, ka dëshpring dhe brenga i tër umeti. Për arsye, thuaj se është shuar një kandil dhe nuk bën më dritë. Të diellën e kaluar në mbrëmje, ku dhe a ditë ka ndru jetë një dietar, një hoxh, një alim, dhe në mbrëmje në ditës së diellë është varosur hoxha i nderuar Osman Abazi, Allahu e më shiroft. Dietarët jonë si kur ijet, për edhe më të nevojshëm se ijet. Ijet luin një rol të madh, dhe kush është ai cili nuk e din rëndësinë dhe dobinë e ijeve. Ijet i ka bo Allahu Gjellëshanuhu që ta zbukurojnë tokën. Wa laqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha. Allahu thot, në qiellin më të afërm të tokës e kemi zbukuruar me yje. Kur është toka më e bukur? Kur ka yje. Yjet e zbukurojnë tokën.
Po ashtu edhe djetarët e zbukurajnë umetin, e zbukurajnë gjamin, e zbukurajnë dhe bojnë drit në mahalën e tire. Por edhe në qytet, edhe anë mbanë botës. Por ato ije nuk e luin veç këtë rol. Ijet kanë edhe role tjera. Pastaj çka vazhdon ajeti, وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ. E pastaj Allahu Gjellëshanu i ka bër ijet që ato t'i godasin shejtanat. Ijet, shikoni, e zbukurojnë tokën. E pastaj çka? I godasin shejtanat. Ata çdo herë kur përpiqen që të marin dë një lajmë prej nga qili, i jet i godasin ato me flak. Dë me thonë, shejtanat frigohen nga i jet, për arsije se ato, kun lëshohen si zhidjeta dhe i qëllojnë shejtanat, djelrit e malkuar. Po ashtu edhe djetarët jonë të rezikshëm për shejtanat. Thot pengamberi sallallahu aleyhi ve sellem, alimun wahid, أشد على إبليس من ألفي عابد نديتار أشت ما إرزيك شم أبو نديتار إفريقوهن شيطانت مشوم سسا قدمي إبادت شي مشوم سسا قدمي إبادت شي شيطانت إفريقوهن ديتار فرسيه سأتاي نيوهن هاكون E njohin kurthet e shejtanit, i din dredhinat e shejtanit, dhe i mësojnë të tjerët se si të mbrohen nga shejtanat. Prandaj, shejtanat frigohen nga një dietar më shumë se sa që frigohen nga dimi ibadetçi adhurues që adhurojnë Allahun, para si e sa ai cili bon ibadet s'ka dishim se dhe prej ti ka hajër, por e tërko kohën ai që e kushton, ja kushton vetes së ti, e bonat ibadet për vetjen e ti. Gjamia e këti hoxhës e nderuar i përgjan diqish në disa aspekte edhe gjamia e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. E dim se të gjamia e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem jënë të bu një grup njerëzish që jënë quajtur ehlus suffe. Dhe ehlus suffe janë ata njerës të cilët nuk kanë shtëpia as edhe pulaze mbi kokat e tire. Dhe kanë shku të gjamia e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, ati janë strehuar qoftë nga të ftohti apo nga të nxehti, por ati edhe kanë fletur, ati edhe kanë hongër, edhe kanë pitur. Po ashtu edhe gjamia e këti hoxhës së nderuar ka qenë për udhëtarët apo për punëtorët të cilët nuk kanë mund ditën me gjetë do një punë apo diçka tjetër, kanë hi të gjamia ti, jënë strehuar dhe kanë pushuar. Ki hoxhi nderuar është edhe nga më të mirit e umetit, për arsye se në atë periudhë të shkurt që ka shërbier si imam, kanë zjerë shumë lexues të Kuranit. Po edhe hafiza e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem thotë, خيركم من تعلم القرآن وعلمه ما يميرين قايو اش عيتيلي امسون قرآن دا مثون امسون ويت تاليزون اما باستاي وامسون قرآن اذا تتير ذا كي متورتت كا وپروار كشتو پور نفيلم اكا پاس اذا جامين لارك پور كا وستو وتم اي وتم që të falet në gjami dhe me gjemat. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith thot: Ela edullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat? Qalu bala ya rasul Allah. Qala isbagh al-wudu' ala al-makarih وكثرة الصلاة وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة فذلكم الرباط فذلكم الرباط فذلكم الرباط.
U tha një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shokëve të tij, a me ju treguar juve se me çka Allahu xhelleshanuhu u ashlin mëkatet e juaja dhe u angri derexhen, vendet, postet, shkallët e juaja në xhennet? I than bela ja Resul Allah, po si jo, na trego çka janë ato vepra që ne nëse i punojmë dhe i veprojmë, Allahu xhelleshanuhu do të na falë mëkatet tona dhe shkallët, derexhen ton në xhennet do të angrit larg. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: Isbaghul wudu'i ala al-makarih. Marja e abdesit në ato vende dhe ashtu siç duhet me marr. Wa edita wa kathratu al-khuta ila al-masajid. Dhe ecja e gjatë duke shkuar në xhami për me fal namaz. Dhe e treta wa kathratu al-khuta. Dhe e treta, u intidharu s-salati ba'da s-sala, dhe me e prit kohrën e namazit deri sa vin namazit tjetër. Dhe thamë në fund, fedhalikumur ribat. Ribat do të thot, dhe tha pejgamberi, dhe kjo është ribat. E qka është ribat? Ribat është të prezentosh në gjihad, të marish luft me gjithë qka posedon. Ti qëndrojsh për bal armikut, vetëm e vetëm që fjala Allah të jetë sa më lartë dhe fjala e kufrit dhe dalaletit sa më poshtë. Edhe me qka e fiton këtë shkall dhe këtë deregje? Duke marë abdes ashtu si që duhet, duke ecur për në xhami dhe duke e pritur namazin tjetër. E ke falë drekën, ke mundësi ta falish i qindin, prit deri sa ta falish i qindin. E fale akshomin, prit deri sa të vjen koha e acis. Dhe me thonë, ki jo gjinderuar ka ecë, para se të vendoset në Prishtinë, ka ecë rrugë të gjatë deri sa ka ardhë në xhami dhe me qëllim që ta falë namazin me xhamat. Pastaj, kur e godet një sëmundje dhe shkojnë njerëzit me vizituar, çdo herë e kanë gjetur duke e përmend Allahun subhanahu wa ta'ala dhe duke bo dhikr. Ata që e kanë vizituar, kër e kanë pa gjendjen e hoxhës e nderuar, janë brengosur për stepërmi. Kinë se ki i sheh të brengosur dhe u jep gajret dhe u thot: Gajret bura, keni ardhë me vizituar mua apo me u dëshpruar dhe me u mërzitur për gjendjen time? Subhanallah, thuhet se edhe Ejubi alayhis salam, kur sëmuhet dhe shkojnë njerëzit me vizituar, ai ka faleminderuar Allahun subhanahu wa ta'ala. Të pranishmit i ka thonë: Për çka ti nuk të ka ngel asgjo? Nuk mundesh me ecë, shikimit është dobësuar, nuk mundesh me prek asgjo, as me hangë dhe as me pi. Për çka e falenderon Allahun subhanahu wa ta'ala? Kush janë ata të mirat që e falenderon Allahun xhelleshanuhu që ti ka dhonë ti? Tha: E falenderoj Allahun subhanahu wa ta'ala që ma kalon gjuhën që ta përmendi Allahun subhanahu wa ta'ala. Ma kalon gjuhën të shëndosh. E dim se mbas çdo namazi, por sidomos edhe mas namazit të sabahut, ka disa rituale të dhikrit. E kjo gjinderuar, Allahu e mëshiroft, ka insistu dhe i ka thonë gjematit pas namazit të sabahut, mos dilni me njëherë, por kujtoni Allahun dhe boni dhikër. Po ashtu kur të lindë dilli, falni edhe direqat namazin e duhas. E me të vërtet kjo është prej suneteve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: Men sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu la yanqusu min ujurihim shay. Kush e ringjall një sunnet, jo që shpik diçka të re, por është një sunnet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe një popull e ka harruar atë sunnet që është rruga e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe bëhet kjo sunnet apo kjo traditë e pejgamberit e harruar në atë vend,
e vin dikush dhe e ringjall. Nuk do të thotë që shpik diçka të re, por e shpik atë të parën originalin që njerëzit e kanë haru. Kjo është kuptimi i hadithit men sen në fil islami, sunneten hasaneten, falahu ajruha, wa ajru men amile biha ba'dahu, la jen kusu min ujurihim shej. A i do të keqë shpërblimin, por edhe të tjeret që do të veprojnë, edhe pas vdekës së ti, për sëri ati do të shkojnë se vapet, edhe veprat e mira, dhe as pak që nuk do të paksohet a i nga se vapet, me se vapet a atire që janë të gjallë. Vlezër musliman, s'ka dishim, se dietarët janë trashiguesit e të dërguarve të Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot pengamberi sallallahu aleyhi wa sallam, el ulema'u warathatul anbiya, el ulema'u warathatul anbiya, fa innal anbiya'a lam yuwarithu dinaran wala dirhama, innama warathul ilm, fa man akhadahu akhadha bihadhin wafir. Dietarët janë trashiguesit e të dërguarve të Allahut, e profetëve të Allahut. Por atë se profetët e Allahut pas vetes së tyre nuk kanë lënë as ari e as argjend, por kanë lënë dituri, dituri e cila të njofton me krijuesin tënd, dituri e cila të lidh lidhjet dhe raportin e sigurt me krijuesin tënd. E ai i cili e merr këtë dituri, le ta merr nga të gjitha anët ashtu siç duhet. Thot Abu Darda, Allahu e mëshiroft, në mesin e njerëzve ka dietar dhe ato që kërkojnë dije, e nuk ka hajër pas këtire të dive. Dhe me thonë, në mesin e njerëzve duhet me pas veç diloj njerëzish, dietar që mësojnë, i mësojnë të tjerët, apo ato që marin dituri. E tha pastaj Abu Darda, wala hajra fi sairin nasi ba'dahuma. E më në fund, si që edhim së armiqët e Allahut, çdo herë ka ndash që me eshujt dritën, edhe ja ka ndash tër njerëzis të keqen, po Allahu Gjellëshanu thot, ju ridun e li ju të fi unur Allahi bi efuahihim, wa je e ballahu illa en ju tim me nurehu, wa lau keri hel kafirun. Jëmë përpjekur që çdo herë me eshujtur dritën nurin e Allahut subhanahu wa ta'ala, por Allahu Gjellëshanu çdo herë ka refuzuar dhe çdo herë e ka vazhduar dhe e ka mbrojtur dritën e ti, edhe nëse nuk ju vjen mirë keq bërësve, po edhe zulum qarve. Lezër të ndëruar, më pastaj desha dhe me ju informuar për normal që tash çdo të gjumo mes namazit të akshomit dhe tjacis, do të vazhdojmë si ashtu, po ashtu edhe sot me shpjegimin e akides el wasitie. Por të shtunën për sëri mes akshomit dhe jacis, do të vazhdojmë duke shpjeguar biografin sirën e pengamberit sallallahu aleyhi vesellem. Por tash ka edhe disa mësime tjera. Të shtunën mes namazit të iqindis edhe të akshomit, do të kina dhe me thonë mësim gjuhës arabe, por ashtu edhe të gjui din, dhe me thonë regullat e ledzimit të Kuranit. Të djelen do të fillojnë po ashtu një orë para namazit të drekës, por edhe mbas namazit të drekës me deri në iqindi, edhe për fëmit, edhe për ata të cilët nuk din me ledzuar Kuran. Kjo është njerë si fillim dhe ndoshta do të kjetë më të tje edhe ndryshime, por si që thash, a i cili si që ka thonë sallallahu aleyhi sallem e merë dhe donë të mëson këtë dije, le ta kap nga të gjitha anët. Këtu nevojitet seriozitet, sabër, dhe me thonë durim dhe vazhdim dhe mos ndërprerje. Pra ndaj kjo gjë është serioze, e mbasi që është serioze, atëherë ata të cilët kanë dëshirë, por e shohin vetën e tyre se më së pari kanë edhe nevojë për mësim besim, duhet me i shkru emrat që ato do të prezentojnë. Dhe duhet përsëri me i shkru edhe emrat edhe të fëmijëve tyre, se ka nevojë edhe fëmia e tij
me e mësuar mësim besimin, me e mësuar kush është krijuesi i tyre e kështu me radhë. Kjo gjë normal, se nuk lip nga ato persona që e shruajnë emrin para apo diçka tjetër, por siç thash lip seriozitet. Prandaj ju lutem, unë e di siç kam unë nevojë për dije, besoj që keni edhe ju nevojë për dije. Prandaj ja pra alhamdulillah, hapësira e kësaj xhamie është shumë e madhe. Pastaj siç e dini ana tjetër, inshallah do të rregullohet së shpejti dhe aty inshallah do ta shndrojmë atë si një universitet islam. Informata e ditë që desha me thonë, është një vla që me të vërtet është në një gjendje kritike dhe i nevojiten ndihmë. Normal, kur bëhet fjalë për ndihmë, sot bëhet fjalë për para. Prandaj, mos kurseni se atë që e jepni për hirt Allahut subhanahu wa ta'ala, do të gjeni të Allahu gjellëshanuhu edhe më shumë se sa e keni dhonë. Lusim Allahu gjellëshanuhu që të gjithë neve të na më shironë, të na mundëson para vdekjes, tëube, pendim, dhe të na mundëson që fjala janë të jetë la ilahe illallah, Muhammedun Rasulullah. E lusim Allahun Gjellëshanu që të na mundëson vdekjen në Medine dhe varimin në Beqije. Dhe lusim Allahun Gjellëshanu që të gjithë besimtarët, dietarët, hoxalarët, ata të cilët janë çdo herë në shërbimin e popullit dhe i mësojnë njerëzit ka e mira dhe i ndalon njerëzit ka e keqja, Allahu Gjellëshanuhu të vdekurit e tire i mëshiron dhe i bëftë ata ma atire që ju ka dhonë shumë begati me të dërguarit e Allahu, me profetet, me njerëzit e mirë dhe me dëshmorët, dhe s'ka dishim se me gjliset e tire janë me gjliset më të mira. E kulu kauli hadha wa astaghfirullah. Veç do reze drite undër prej.